Si që përshifni, dhe më thamë, viti 2017, erdhe edhe me borën e kështu të paka shumë matë fort, matë madhe, edhe ta ne si komunë jemi mobilizuar për të pas mirë mbajtjen rrugëve lokale në të sezonit dimëror, punët janë duke zhvilluar në teren, makinat janë në qërkullim, janë duke u bërë pastrimi i pjesëve kryesisht, dhe më thamë, janë ato ma kritikët, pastaj duke shkuar në pjesët tjera, edhe punët janë duke zhvilluar normalisht. Në përgjithësi, rrugët janë të qarkullueshme në territorin e komunës me përjashtime të disa zonave të thella, po edhe ato domethënë janë tash në trajtim e sipër. Kryesisht pjesët kodrinore, domethënë fshatrat, domethënë që janë pjesë malore, fshati Nor, fshatrat Miratoc, domethënë që janë pjesët domethënë ku kanë pjesësia më të madhe. Siç kemi njoftuar edhe ne përmes mjeteve të informimit, meteorologët parashohin një acar këtyre 2-3 ditëve, mund të them një gjendje pak a shumë të si të jashtëzakonshme, ne do të japim kontributin tonë, por kisha bërë një apel tek të gjithë qytetarët tanë, që të mirë kenë kujdes, të regojnë mirë kuptim në këtë periudhë, sepse është një periudhë vërtet pak a shumë delikate, të shmangin lëvizjet e panevojshme, për shemo, kisha thënë këtyre ditëve të mos dalin të apin kafën në qytet, si që pin ditëve tjera rëndom, por të dalin vetëm kur kanë nevoja imediate, edhe meqense kur ka ngrisa të mëdha, acar të mëdha është i pa kontrollueshëm, domethënë edhe kripa nuk e vën vetën, se kripa reagon deri në minus 6 gradë, minus 7 gradë, edhe më nuk reagon, kurse temperaturat pritën të ulën deri minus 20. Kështu të pak të njën parashikimet, kështu që në këtë drejtim mundësisht qytetarët kanë kujdes, të evitojnë lëvizjet, në rastet e vështirësimit të qarkullimit të vendosin zinxhirët në mjetet motorike të tyre, edhe në rastet tjera edhe emergjente, domethënë ka institucionet nimi në gatishmëri për të mobilizuar edhe shtabin e krizë emergjencave, edhe mund të dërgojmë ndihma, për shembull ushqim apo gjëra medikamente të nevojshme për rastet emergjente.